Se pëndodh kjo? Të gjitha ta të cilët e kanë lënë, pa të gjitha ta që do t'a lënë, inshallah, unë i inkurajoj, i përgësoj dhe i falenderoj. Sepse ata ju kanë këthy shpirtit vetë. Ju kanë këthy qëtsis vetë, ju kanë këthy devotshmëris, lumëturis. Dhe ju në largu prej këtësis, prej humbjes kohës që është matë. I fundit, po, Fero, tha, po, mos singoni më këngët e mija. Qëfar thu ti për këngët e Aurorës? A me i ndëgju, ata që vazhdojnë me i ndëgju, apo me i shduk? Tek 7 bonuset univerzofilike, unë personalisht kam thënë, sepse në 7 bonuset univerzofilike, tek bonus univerzofilike ne, sepse nëse më lotë këtë shërim të abe, që mos të mbetëm i mangët. Sa bonuset janë? Kapitulli i parë, apo nivelli i parë i projektit Fejzullaj, ka për mbi 100 kasetat të univerzofilis, vetëm nivelli i parë, flasë, sepse këtu i ka 11 nivele. Po na po flasëm për nivellin e parë. Më thoni bje 1100. Për mi 100 e sa, për mi 107, saktësisht. Me që kërkot 111, ma ndë i shkon, sepse është hyrje dalje, është testamenti edhe arkivë, ajo pjesën, që nuk duhet të shpallosti tani për momentin, janë krejtësisht i përmbon kapitulli para, për nivelli par i posedon 133 kaseta, nivelli par. Kështu që unë vetë kojnë kam thonë, shikone këngën për shemën, shikone këngën largë ti, ose shikone këngën Lele Kaqureli, edhe ma ndë i është fa, sepse është bo me montash, pse e këmë bo këtë rëli? Sepse këmë dasht të asjel atë frymën që ne ishim të mveshur me petkat e këngëtarit, që dikush mund të thotë djallëzor, jo, nuk duat të flasë kesh për askën, sepse nuk është etike kemë më thotë. A me i dëgju kanë këtu ajo? Jo. Thënë ndryshe, mos mi dëgju sepse është humbje kohë. Humbje kohë? Është humbje kohë. O ne qëllime që këmë thonë, dëgjoni që me pa që si ka zoti mundësi me nëzjerë për i tërë dritën, prej natës ditën, edhe prej të keqës të mirën. Kështu që me pa që me gjurëmu, me lundru, me es në drejtim dhe mu përqafu me epilogin e fundit final. Kështu që në aspektin final, mos mi dëgju, sepse nuk ja vlen. Janë këngë cilat ju bëjnë dëmë. Mua, personalisht, më kam bëjnë dëmë, po dhuntie këm pas, sprove këm pas. Sepse kjo jetë në këtë dunja, univerzofilia në aspekon që jetë në këtë dunja është, përveç që është natyrore, shoqërore, është sprove, është vuajtje, është edhe harresë. Harën, shpejti. Jeta një praktikant i fesë? Elhamdullah, falë të madhet, Allah Gjeleshë nuk krejtë kjo merita Zotit në plotni, asë njëherë merita ime, dhe këto është efekti që nuk duhet të atribuoj vetë vetës ime asë gjëtë mirë, sepse të mirët i takojnë Zotit, jënë falë i 5 vakte, agjeroj 4 ditë njoftë, edhe... Gjatë gjithë vitit? Të jomi sinqert, ato ditë që së mundë mi realizu, i kom një telefon që i bëj minuset. I bëj minuset, e përpish në tani gjatë gjithë vitës, gjatë gjithë jetës, e nëshalla, mi kompenzu. Edhe pse ato e në vullnetare, nuk e në ato obligative. Të me thanë, për 12 muaj, 4 ditë njërë. Nëse më lënë të këtu a themë, sepse... Vetëm, kjo ka rëndësi të thu, ta specifikoj. Muzika materiale është lufte e parë, është front i parë në luftë. Kur të mirë është me muziken materiale. Po nuk e realizua një program të qartë, ku timi mbyllë sytë. Shikon televizion me sy mbyllur, e tjere tjere, nuk shikon muzikë farë, që një konë nuk shikoj asë televizion. Këto veç me vesh shi dhe gjerë lojme dhe botët. Kjo shkatron, sepse automatikisht për nësullum e keqja mbrena nefësi tonë, sepse nefësi njëriut, apo egoja njëriut, është aleati kryesori shëjtonit. Nazë, po i bjen që ti ke qenë aleat gjatë gjithë kësaj kohë, sepse ke kryu kongë me cilat i ke dëftu të tjera. Gjatë gjithë kohë kë vite të përthome e kësoj, kom qeni sprëvu më prej Zotit, sepse Zotit ma gjelishë në qëllimishë më ka sprëvu. Më ka sprëvu mu, po më ndje me ku më ka bot ditur, në mënyrën cilën e diskutu pak mërët, që jëmë e vlio, falë Allahot, jo falë me. Dhe kështu që tani, Zotit ma ka onë mundësin që one tja këthej edhe pse, në milionit të atëm edhe këtë, sepse kjo ka rëndësi. Nuk një asot konktar në trojet njike shqiptare, dhe nuk një asot konktar në botë, bas njëhurive të mija që kam dëgju, sepse në gjithë kongëtarët e botës nuk kam mundësin mi taku, po në bas njëhurive të